Detajet të reja për tragjedi në Austri, pse zgjati ka shumë nxjerrja e punëtorëve nga rënojat. Pas aksidentit tragjik në një kantier ndërtimi në Vjenë, kanë dalë në dritë gjithnjë më shumë detaje tronditëse për fatkeqësinë e rëndë. Ngjarja mori jetën 4 punëtorëve dhe la një tjetër të plagosur rënd të martën. 3 prej viktimave janë shtetas të Kosovës, konfirmoi të mërkurën Ambasada e Kosovës në Austri, ndërsa gazeta austriake Kronen Zeitung raporton sot për detaje të reja se si punëtorët mbetën të ngujuar në rënojat e një pjese të konstruksionit që u shemb. Rreth 120 zjarfikës u angazhuan në operacionin e shpëtimit, i cili zgjati më shumë se 4 orë. Shkruan Kronen Zeitung, situata u bë veçanërisht dramatike për shkak të betonit të lëngshëm, nën të cilin mbetën të bllokuar punëtorët, duke e vështirësuar jashtëzakonisht shumë ndërhyrjen. Një punëtor 45 vjeçar arriti të nxirrej relativisht shpejt, megjithëse me lëndime të rënda. Më pas nisi një kërkim i vështirë dhe i lodhshëm për personat e tjerë që ishin të bllokuar. Autoritetet rritën menjëherë nivelin e alarmit dhe angazhuan njësi speciale, ndërsa në kërkim u përdorën edhe dron, që janë shpëtimi dhe pajisje për zbulimin e tingujve në rënoja. Operacioni i shpëtimit u përball me pengesa të shumta. U desh të krijoheshin hyrje të reja në zonë, të hiqeshin barriera dhe të pastroheshin rënojat. Pjesë të betonit, hekurit dhe skeleve u larguan me dorë, me vinça dhe me pajisje speciale. 2 prej viktimave u gjetën vetëm rreth 2 orë e gjysmë më vonë në betejë me kohën, ndërsa betoni po ngurtësoi vazhdimisht, shkruan gazeta austriake. Ngjarja ndodhi të martën rreth orës 14:30 gjatë punimeve për zgjerimin e një kati të një ndërtese, një konstruksion i përkahshëm me skele dhe mbajtëse u shem papritur, duke të rrequr me vete disa punëtorë, të cilët përfunduan të bllokuar në rënoja dhe beton. Autoritetet kanë nisur hetimet, ndërsa është bërë e ditur se janë urdhëruar edhe autopsitë për viktimat dhe po shqyrtohet nëse ka pasur shkele ligjore që quan deri tek kjo tragjedi.